Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis, Erjon Veliaj, i ka kërkuar demokratëve të marrin përsipër përgjegjësitë e tyre për largimin e shqiptarëve në kërkim të një azili ekonomik në vendet e Bashkimit Evropian. Velia i kujtoi opozitës së sotme se në 8 vjet qeverisje rëndoi ekonominë e shqiptarëve dhe numri më i madh i atyre që ikin janë nga komunat dhe bashkitë që drejtohen nga të djathtët. Duke aspiruar që ndërtojmë më shumë të ardhmen në Shqipëri, besoj që zgjedhjet e ardhshme janë të rëndësishme, që njerëzit kenë më shumë dëshirë të jetojnë në qytetet tona. Nuk dua që të politizoj, se do kemi plot hapësirë për të folur në fushat, por më rezulton që nga komunat që menaxhohen, nga këta që bërtasin kaq shumë, po largohen më shumë njerëz. Kështu që do doja që ky të ishte një moment për pak reflektim, sepse varfëria nuk lindi në një ditë dhe këto komuna, kryesisht Veriut, menaxhuara keq nga këta që bërtasin më shumë, kanë dhe humbjet më të mëdha. Ndaj dhe besoj që përpara se drejtojmë gishtin, besoj që ka nevojë për pak reflektim, edhe për një ndjesë, për 8 vite keq menaxhim dhe për komuna që nuk kryejnë as funksionet e tyre minimale për qytetarët e tyre, çka shkakton largimin dhe rrjedhën më të madhe aty ku qeverisë PD-ja në nivel lokal. Deklarantat Veliaj i bëri pas mbledhjes së qeverisë e fundit që merr pjesë si ministër i Mirëqenies Sociale dhe Rinis, pasi të mërkurën e ardhshme paralajmëroi dorëheqjen nga detyra për të vijuar fushatën për Bashkinë e Tiranës. Deklaratat e ministrit Veliaj për azil kërkuesit demokratët i konsideruan të turpshme. Në një reagim, Partia Demokratike shprehet: e turpshme si një antar i këtij kabineti që kujdes 2 vjet për mirëqenien personale ndan Shqipërinë në tonën dhe detyre. Këta kredhen nëpër ekrane me suksese imagjinare. Shqiptarët po marrin rrugët e botës, ndërsa këta janë strukur në luksin e siguruar nga lekët e shqiptarëve.